Klinika dentare Sunny Dent. Trajtimet e specializuara në të gjitha fushat e stomatologjisë. Trajtime me anestezion të përgjithshme. Sedacion me oksidula azoti. Injeksione pa gjilpera. Implantologji edhe kirurgji orale avancuar me laser. Trajtim premium për VIP-t. Ortodonci avancuar me proteza transparente. Trajtime komplekse për të gjithë familjen. Teknikë avancuar të sterilizimit. Estetik dentare dhe faciale e planifikuar me metodat bashkohore me filera. Gjithashtu organizojmë seminarin e fushën e mjekësisë.